Këtë shumë do të kalujmë së bashku këtu në MCN Televizion dhe unë nuk mund të isha më e lumtur se sa kaq. Këto ditët e fundit në Shqipëri ka pasur një debat shumë të nxehtë, i cili ka lindur si pasojë një kërkese që komuniteti LGBT ka bërë në lidhje me një ndryshim të termave nën dhe baba në certifikat me termin prind 1 dhe prind 2. Duhet ta pranojmë që nuk është një debat që ka nisur në Shqipëri, sepse shumë vende të botës, prej disa vitesh tashmë, kanë ngritur një kërkesë të tillë dhe edhe atje ka pasur mjaft debat dhe njerëzit jo gjithmonë e kanë pritur pozitivisht. Megjithatë, përpara se ta sqarojmë pak më shumë edhe të flasim më gjëre gjatë, shpresojmë të japim informacionin e duhur për publikun, unë dua të ndalem pak tek një nën çështje, ose do ta quaj edhe problem që në mendimin tim, gjithë kjo histori evidentoi. Kemi parë persona të ndryshëm që janë thirrur nëpër emisione televizive, kanë dalë në media, profesionistë të fushave të ndryshme, psikolog, gazetar, artist po ashtu, dhe përballë pyetjeve të thjeshta në lidhje me familjet me prindër homoseksual, kanë treguar që jo vetëm që nuk kanë qenë prezent në asnjë leksion apo seminar në universitet, por në të njëjtën kohë kanë shfaqur dhe një mungesë të theksuar logjike dhe argumentash. Shto këtu dhe faktin që këtyre personave jepet goxha hapësirë në media, ndërkohë që një mendim personal i imi mendoj që ata ka nevojë të kalojnë në vetin njësoj si gjykatësit, problemi bëhet vërtet shumë i madh. Pse? Sepse misioni kryesor që ka televizioni është që publikun ta informoj. Dhe kur në media ne dezinformojnë, atëherë po këtu ka me të vërtet një problem shumë të madh. Prandaj unë dua me patjetër e ndjet nevojshme t'ju them se një familje me prindër homoseksual apo heteroseksual mbetet familje dhe fëmia nuk është se do bëhet si ata që kanë zgjedhur që jetën ta kalojnë me një person të të njëjtit gjini, sepse dashuria, ne kemi thënë, nuk një mosh, fe, krahin, dhe pa diskutim nuk një as gjini, dhe nuk do të bëhet as si ato që jetojnë në një familje ku babai e pret nënën vi nga puna me rripin e pantallonave në dorë, pasi ka kthyer sa gota aty te lokali i lagjes. Sepse nëse një fëmijë rritet me dashuri, me respekt, me ngrohtësi, pa diskutim që ai do të bëhet një njerëz i mirë dhe i denjë për këtë shoqëri, pavarësisht nëse prindrit që e kanë rritur janë homoseksual apo heteroseksual. Këtë gjë e kisha shumë nevojshme ta thoja, por më shumë do të zgjatemi më një herë tani dhe do përpiqemi që të sqarojmë çdo keshkuptim që publiku ka pasur, nëse vërtet kjo kërkesë ka qenë siç është trumpetuar në media, që ne do na mohohet e drejta për të quajtur mami dhe babin, mami dhe babi, apo ka qenë flluska e radhës e mediave online për të fituar ca klikime më shumë. Do të takohemi fare pas pak tek Hajde Flasim. Rubrika jonë e diskutimeve kthehet sërish këtë javë, por këtë herë jo si një arenë debati, por si një vend ku duam të diskutojmë me tone të qeta, me misionin kryesor për të informuar sa më shumë publikun që na ndjek. Ja u thash pak tek pjesa e fillimit për çfarë do diskutojmë sot, për temën që ka ngritur aq shumë zhurmë në rrjetet sociale, lidhje me kërkesën që komuniteti LGBT ka bërë për të zhdukur, fshirë, mohuar fjalët nën dhe baba. Bëj shaka, sepse pikërisht këtë gjë duam të diskutoj me panelin sot, Gjeni Karaj, aktiviste dhe përfaqësuese e komunitetit LGBT, Nexhi Beqiri, juriste, Isa Myzyraj, gazetar, Ema Shazivari, gazetare, dhe Besarta Taçi, psikologe. E nisa pak me humor Gjeni, po e filloj direkt me ty, me qënë se je dhe, le temi, në thonjza, e prekura kryesore, sepse vërtet që ato që kemi dëgjuar edhe parë në rrjet kanë qenë deri diku edhe për të qeshur, por në të njëjtën kohë edhe për të qarë se si
njerëzit shumë e leti kesh informosh dhe se si ndonjëherë duket sikur vërtet duan që të kesh informohen. Oh. Vërtet ju keni kërkuar që të zhduken nga librat, nga poezit, nga abetarja, fjala nën dhe baba? U bë disa ta ditë që faktikisht dal për të sqaruar këtë, më shumë se kesh informim mund do thoja një manipulim i debatit publik. Përmes disa mediave, faktikisht unë e kam thënë Olona, ne nuk e kemi kërkuar kurrë në asnjë moment dhe unë nuk kam artikuluar kurrë fjalën të hiqet fjala nën. E them gjithmonë, mua vetë jetën ma ka dhënë nëna ime, e kam thritur mami gjatë gjithë jetës time. Do dëshiroja pa fund që së shpeti besoj nëse unë dhe partnerja ime do kemi një fëmijë, do dëshiroja që fëmijat na thrasin të dyja dhe mami, do dëshiroja gjithashtu shumë që të kemi mundësinë që në certifikatën të regjistrojmë së pari fëmijët tonë dhe në certifikatën e lindjes të jetë si emri dhe dokumenti im identifikimit, si emri dhe dokumenti identifikimit të partnerës time. Dhe me thënë, këtë debati prindit një dhe prindit dy është bërë fjalë për Anglin, për mënyrën se si në Angli po zidhet kjo atë çështja e regjistrimit në certifikat, po në asnjë moment nuk ka pasur të bëj lidhje me një propozim të tonim për të ndryshuar certifikatën për mes emërimit prindi numër një ose prindi numër dy. Me gjithë të kanë ata që kanë thënë që rrugës, duke parë gjithë debatin dhe gjithë mos pëlqimin që pati tek njerëzit, ju ndryshuat kërkesën tuaj rrugës. Pra, ju e niset si një kërkesë për të ndryshuar termat nën dhe baba, dhe pastaj u trëmbët dhe u stepët. Faktikisht, nëse njerëzit shohin emisionin ku unë kam qenë ftuar, emisioni kishte të bënte me analizimin e lajmit që lidhej me Anglinë. Do me thënë, ne në asnjë moment nuk kemi artikuluar as ndaj shtetit një kërkesë të tillë, as ndaj medias, as ndaj komunitetit të gjerë. Do me thënë, diskutimi nisim Anglinë dhe ustis me Shqipërinë, po në një mënyrë të manipuluar dhe jo në... Ti e di si jam unë, ti e di që unë nëse do da thoja diçka, shkoj deri në fund dhe i dalë sot fjalës që them. Por nuk e kam thënë këto fjalë, sepse është absurditet të mendosh që mund të hiqet fjala nën nga përdorimi i përditshëm. Për mua është dhe ofenduese, edhe mua nëse do më thonin që dikush ka kërkuar heqjen e fjalës nën, është fjalë që mbart, është fjalë e shenjtë për të gjithë. Mendoj jo vetëm për personat heteroseksual, po dhe për personat, sepse dhe ne në jetë nëna na ka sjell, domethënë. Kështu që nuk është disa da herë që unë e sjaroj, nëse do t'a këshim thënë, do t'a këshim marë për si gjë. Por se kemi thënë, dhe unë kam përmëndur në emision, këtë po e kam bërë, kam përmëndur një rast konkret, që është rasti dy nënave lesbike, që kanë sjellë në jetë dy foshnje, binjake, që nga muaj janar, dhe foshnjet bëjnë 5 muajsh faktikisht tani dhe janë të paregjistruara. Atëherë kam thënë, çfarë do bëjmë ne përballë këtij realiteti? Do mbyllim sytë dhe do t'i lejmë të jetojnë në mënyrë ilegale? Apo do gjejmë një mundësi përmes ligjit që të përmisojmë ligjin dhe t'i japim mundësi dhe këtyre foshnjëve që të regjistrohen? Dhe për këtë arsye kemi thirrur një person të ligjit këtu, zonjën Exhi, dhe jam shumë kurioze të di mendimin tuaj. Është e mundur në realitetin shqiptar kërkesa që gjeni dhe vajzat kanë parashtruar? Me sqarimin e gjenit, neve duhet ta kishim mbyllur këtë muhabet, në kuptimin që nuk e kanë kërkuar ndryshimin e emrit nën dhe baba, po problemi që ndonë pak më thellë. Po të nisemi konkretisht nga situata në cilë ndodhe Shqipëria, është e kuptueshme që ka një reagim të tjilë. Sepse nuk kam pregatitur akoma njerëzit, situash mëndërisht, nga ana, si thuash, e konceptimit të familjes që të pranoj njërë familjet homoseksuale. Ka patur një ide për para disa vitesh, u hodh një ide në Parlamentin Shqiptar, por ajo u shuar shumë shpejt. Martesat. Po, por martesat me disë personave të njëjtës gjini, por ajo ide u shuar shumë shpejt, pati disa reagimet të shkuputura, por nuk u zgjat më. Ndoshta është rasti tani që të hapet një debat i madh, sepse në qëse do ndrohet mentaliteti njerëzve duhet të vi pikërish nga disa ndryshimet të mëdha. Dhe këto ndryshimet të mëdha kanë të bëjnë së pari me debatin që duhet bërë në të gjithë shtresat e shoqërisë shqiptare, në gjithë organizmat e ndryshme, deri dhe në përfaqësimin më të lartë të qytetarëve shqiptarë në parlamentin e Shqipërisë. Pra, diskutimet nuk janë bosh. Janë për emër konkret prindi një, prindi dytë, apo mundet ne ta zgjerojmë në këtë rast,
Që e pranojmë ne si një drejtë, si thua, të natyrshme, si një drejtë që i përket këti komuniteti për të patur martesë dhe pasaj për të patur fëmijë që janë produkt i formave të moderuara sot të shtatzanis dhe të sjellës në jetë edhe në një martesë ku janë dy nëna apo dy babalar. Pra, këto janë probleme që duhen diskutuar si nga ana opinioneve, ashtu dhe nga ligji konkretisht. Nga... Unë do të them dhe nga ana e ligjit. Unë do të them nga ana e ligjit. Është e mundur që nëse një çift nuk janë të martuar, një çift homoseksual nuk janë të martuar sepse nuk e njeh ligji këtë gjë, të kenë mundësi të birsojnë, pra janë të shkojnë paralelisht këto dyja, apo ti mund mos jesh i kurorëzuar me partnerën tënde homoseksuale, por të kesh mundësinë që të birsosh një fëmijë edhe ta regjistrosh. Është ndryshe birësimi. Në rastin konkret po flasim për një nën që e ka lindur vetë. Këtu nuk bëhet fjalë për birësimin. Këtu kemi bëhet fjalë që ka ardhur në jetë një fëmijë, por njëkohësisht nëna që e ka mbajtur atë bebë, po si thua në barkun e vet. O nën surrogat ose me bizim bashkëton bashkë me një nën tjetër dhe ka dëshirën që kjo nën të dyja të jenë nënat e kësaj fëmije. Tani ka një problem. Ligji shqiptar dhe ligji gjendje civile ka rregulluar këtë marrëdhënie në këtë mënyrë. Domethënë lind bebja në spital, në maternitet apo kudo tjetër, çdo klinik merret një certifikat e lindjes, domethënë e cila e përshkruan të gjitha të dhënat. Në të njëjtën kohë është nëna aty prezente që pyetet edhe për baban e fëmijës. Ky është ligji shqiptar dhe kur shkon për ta regjistruar në gjendje civile mund të shkojë nëna, nëse ka një problem mund të shkojë babai ose autorizohet, paiset me një prokur dhe shkon dikush tjetër dhe regjistron fëmijën. Është nëna ajo që niset e para dhe ajo njëkohësisht jep dhe emrin e babait biologjik të fëmijës. Në momentin që nuk do mund të ketë ardhur një fëmijë nga një marrëdhënie e momentit. Ka shumë nëna që janë nëna single. Janë vetëm. Ndonjëherë ato ku nuk duan biles mund ta dinë se kush është babai biologjik dhe nuk duan. Edhe biles ndonjëherë ka dhe kundërshti nga baballarët biologjik e thon pse është imi etj. Dhe duhet ta bëjmë me gjyq që të njihet atësia. Pra në këto momente ligji ja ka dhënë këtë drejtën nënës të shkruaj dhe emrin, të deklaroj emrin e babait biologjik të fëmisë. Qofse nuk do, shumë nëna nuk e kanë dhënë emrin e babait biologjik dhe pastaj është dashur që të bëjë një kaluar gjyqesh për të njohur atësia e fëmisë. Jemi në rastin konkret. Në rastin konkret kur do ta regjistrosh dhe nuk e mundsi ta bëj. Jemi në rastin konkret, pra nuk kemi një nën dhe një baba, po kemi dy nëna. Në rastin konkret kush mund ta themi? Sepse aq më tepër që me mjetet që janë sot kanë ardhur një dy bebe. Tani ligji shqiptar për momentin nuk e ka këtë se si do regjistrohen. Edhe prandaj dhe debati që ka filluar në Angli është pikërisht për këtë. Që tani kemi raste të mujen dy nënda, po mund të jenë dhe dy baballar. Ne dim shumë mirë, për shembull që Elton John bashkëjeton me partnerin e tij Ricky Martin, ka shumë të shumë në botë. Edhe kanë bebe, kanë fëmijë. Atëherë si janë regjistruar? Prandaj dhe ndoshta Anglia ka hedhur versionin që mund të shkruhet prindi 1, prindi 2, që ky mund të jetë ose baba 1, baba 2, nëna 1, nëna 2, po është një në diskutim. Kështu që nëse tani po bëhet gjithë ky debat edhe këtu në Shqipëri, nuk ka asgjë të keqe të diskutohet që si do gjendet mënyra që të jetë më afër logjikës së familjes biologjike, logjikës së një komuniteti që do përsëri të ketë fëmijë, mi po ajo që është dhe më e rëndësishme, si do ta përgatisim në shoqërinë shqiptare që ta quaj këto si një drejtë e një komuniteti i cili ka zgjedhur një mënyrë tjetër të bashkëjetesës apo të paturit të fëmijë dhe të jetesës duke i respektuar të drejtat dhe liritë e tyre ashtu si dhe sitet grupeve të tjera shoqërore. Kjo bëhet mbi gjitha duke thënë që është thjesht një alternativë tjetër dhe jo një alternativë e gabuar sepse në këtë mes nuk ka të mirat e gabuara. Besarta, mendon që shoqëria shqiptare është gati për të diskutuar çështje të tilla? Edhe nëse nuk është gati, ka ardhur momenti që ne të flasim dhe për çështjen e fjalës, jo gjithmonë fjala e çdo profesionisti shpeshherë korrespondon me atë që janë të drejtat shkencore, ulëmtimet e fundit dhe pasqyron vërtetën. Që duhet jemi edhe të kujdesshëm për tipologjinë e informacioneve që ne japim. Sepse kur flasim për çështjet publike mediatike, ne shikojmë impakt i madh që ka sidomos tek të rinjt. Dhe ajo që unë vura re fatkesisht gjatë kësa javës fundit, ne kemi një dizinformacion shumë të dëmshëm.
duhet të destrukturojmë ide të cilat flitet për një familje që është inexistente. Çfarë do të thotë familja? Ne kemi tipologji të ndryshme familjesh. Kemi struktura të ndryshme familjesh. Shikoj një skandal të madh kur flitet për dy nëna apo për dy baballar. Ne në kulturën tonë kemi parë, sidomos për sa i përket emigrimit, që shpeshherë baballarët iknin. E atëherë tezet, hallat, gjyshet, krijojnë ato komunitetet për sa i përket edukimit të fëmijëve. Shpeshherë ka fëmijë që nuk i kanë njohur baballarët deri në një moshë goxha të rritur. Dhe më vjen keq kur kalojmë në skematicizme që janë të dëmshme, në atë që quhet ngurtësia. Dhe kur flasim për shëndet mendor, kur flasim për edukim, kur flasim për seksualitet, aty ku ka ngurtësi, aty do të thotë që ka një problem, aty do të thotë që ka një frikë të madhe, aty do të thotë që ka një fobi. Dhe unë ndjeva shumë ajo që quhet homofobia, apo bifobia, apo shkojmë edhe për transfobin. Dhe perceptohet kudo. Ky debat mendoj nuk ishte i drejt për sa i përket përfaqësisë që duhet të ishte prekur nga individ të ndryshëm që kanë një formim bazik, që kanë informacione, që din t'i zotërojnë këto informacione. Flas për profesionin tim sigurisht, të jesh psikolog nuk do të thotë që të ke gjitha informacionet për sa i përket humanes, për sa i përket njerëzores, për sa i përket mjekësisë. Ashtu si ekzistojnë mjekët që kanë specializime të ndryshme, kështu ekzistojnë dhe psikologët. E atëherë të kesh një formim për le të themi moshën e zhvillimit, nuk do të thotë që të kesh një informacion për seksuologjinë. E atër ne duhet jemi të kujdesshëm, sepse shpesh herë mundet të kristalizojmë akoma më shumë ato që quhen stigma. Dhe ajo që unë ndjej këtë edhe në punën time të përditshme, është që akoma sot në Shqipëri, orientimi seksual, dëshira, imagjinata, nevojat, e drejta, le të themi e drejta e çdo njeriu, pra e drejta seksuale, por edhe e drejta e shëndetit mendor, shpesh herë kalon nëpërmjet dhimbjes, që do të thotë jo gjithmonë pranohet. Dhe ne jemi individ të cilët kemi kaluar të paktën në 30-të e fundit në ndryshime shumë të mëdha. Dhe ka ardhur momenti që të flasim për këto ndryshime, sepse për ndryshe, hendeku që kemi nga gjenerata më parshme, tek gjenerata që ne po gjenerojmë, ku do identifikohen këto fëmijë, nëse ne të rriturit nuk i orientojmë. Dhe mungon ky orientim. Dhe shumë dakord me çdo gjë që ti the, duket sikur të gjithë këtë gurgulen, mua më pëlqen ta quaj kështu, e bëri media. Që për fat keq ka profesionist, por ka edhe shumë jo profesionist, që në fund ditës duan vetëm ato klikime dhe nuk i interesojnë nëse po lëndojnë njerëz apo po japin informacionin e gabuar. Këtu prandaj kemi marrë janë me shumicë dy përfaqësues të medias, të cilët po ashtu kanë pasur reagimet e tyre personale në rrjetet sociale. Isa që le të themi kanë qenë mbrojtje të kauzës dhe Ema që ka qenë pjesë e asaj kategorie që është tronditur, le të themi, nga ideja e zëvendësimit të fjalës nën dhe ka një keq kuptim të madh, sepse ndoshta nëse i referosh statuseve të mia në Facebook, unë jam një tip që e kam batutën më të gjuhës, le të themi, dhe më pëlqen të trajtoj gjërat me batutë. Dhe Xheni e di pak a shumë këtë anë të karakterit tim dhe nuk është se ka qenë për t'i ofenduar ose jam unë e dezinformuar. Në fakt, e vetmja gjë të cilën unë... Çfarë të ka shqetësuar ty konkretisht? Nuk do ta quaja shqetësim, aq sa do ta quaja pikpyetje. Faktin që nëse unë jam shumë dakord që edhe komuniteti LGBT të ketë të drejtën e tyre për të pasur një familje. Se fundi a fundit, Aulona, kemi dhe familje tradicionale ku kemi meshkuj dhunues, meshkuj... Ky është një nga argumentat po që jepet më së shumti. Nuk mund të paragjykoj absolutisht se si mund të rritet një fëmijë në një familje të tillë. Por ajo çfarë mua më ndoshta më bëri atë pikpyetje në shfaqje se çfarë ndodhi në me legjislacionin, sepse është shumë e vështirë të kesh ligje alternative. Pra, shqetësimi imi vetëm është pjesa e legjislacionit. As shqetësimi jo, por pikpyetje më tepër, se nuk dua të ngatrohem me termat. Pra, a ka mundësi Shqipëria të ketë një ligj alternativ që t'i përfshi, pra t'jetë gjithë përfshirës, mos cënoj as ata të cilët e duan një familje tradicionale, pra duan në atë certifikatën, duan më mësi, atësi. Dhe si do funksionoj pra, kjo është ideja. Kjo është vetëm një pikpyetje që un kam, a ka apo jo ligj alternativ. Dhe doja të shtete diçka tjetër. Në fakt para disa vitesh, nëse ne kujtohemi, të qenit homoseksual ose lesbike ishte diçka e pakonceptueshme fare në vendin tonë. Pra ishin me kokra, nuk deklaroheshin. Un mbaj mend vitet e mia në gjimnaz kur të ishe homoseksual
ishte një tmerr i vërtet. Nuk është se ka ndryshuar shumë. Jo, jo, më beso, më beso që ka ndryshuar Aulona, më beso për këtë pjesë sepse un më fal terrenit. Jo, jo, fal terrenit. Nga dogana deri tek kinostudio dhe nëse kalon Kamzën, domethënë, dhe nëse kalon pjesën e fshatrave të Durrësit, mos shkojmë fshatrat të Durrësit, shkojmë fshatrat të Tiranës, është një situatë dramatike. Po ti akoma parashikon njerëz që përveshin jo më për homoseksualitetin, pra janë gjëra që do të vinë gradualisht. Për veshjen, për fermat civile, un po flas për komunitetin LGBT që situata jashtë qendrës së Tiranës është për mua më sa kam parë unë. Mendoj që kam shkuar në shumë vende për këtë çështje, duke bërë artikuj, duke takuar njerëz dhe mua më ka rezultuar një situatë dramatike. Sepse shpeshherë argumenti që jepet ky është që ne i pranojmë, por ata mos të rinë me ne, mos të kenë fëmijë, mos martohen, mos të punojnë me ne, por ne i pranojmë në fund të ditës. Kjo nuk është i pranosh. Kjo çështja e paternalizimit, domethënë që un jam heteroseksual dhe kam të drejtën të vendos se çdo ndodhi me dhe çdo bëhet me jetën e dikujt, duhet i hapim fund, domethënë. Askush jetën na e kanë dhënë vetëm prindrit ton, askush nuk ka të drejtën të na mohojë asnjë lloj të drejte ose të na e marrë jetën, sepse un jam kërcënuar me jetë gjatë këtyre ditëve. Dhe ajo që ka më shqetson, Aulona, është fakti që përmes si debati u ndan njerëzit në dy kampe, do me thënë ju homoseksualet dhe ne heteroseksualet. Po më falë, ne homoseksualve, kush na lindi? A nuk jemi ne vlezër, motra, kushurin, familjar, fmi të gjithë këtyre personave që nga njëra nuk janë gatit na pranojnë, që na kërcënojnë? Unë të falenderoj shumë, sepse rallë herë më ka ndodhur që t'jem studio me psikologe si puna juaj, dhe është vërtet traumatike, sidomos për moshat e reja të dëgjojnë gjithë agresivitet. Unë kam marrë pa fund mesaje nga personat komunitetit që më kanë thënë, Gjen, falimderit që ke folur për ne, pikërisht sepse ekziston njerëz të tillë dhe pikërisht sepse ekziston një agresivitet i tillë, ne nuk ndihemi mirë me veten, ne nuk pranojmë veten dhe ne nuk marrim guximin që të dalim hapur. Domethënë, un jam dakord për debate. Debate do ketë gjithmonë. Po hajde ti bëjmë këto debate në mënyrë konstruktive që të gjithë të mësojmë nga njëri tjetri, të gjithë të shkëmbejmë eksperjenca me njëri tjetrin. Edhe unë vetë në moshën 18 vjeçare, një asnjëa 2-3 vajza që ishin si unë. Kjo është ajo që po thoja unë. Nëse mund të shtoj diçka për sa i përket një nga elementet që më shumë kam dëgjuar është nëse fëmijët lindin dhe rriten nga individët e njëjtit gjini, kanë një probabilitet më të lartë, pra është kjo frika e madhe pushtimit ose orientimit në që seksualiteti i prindërve mund të orientojë seksualitetin e fëmijëve. Është i vërtetë apo jo? Sepse kjo është një nga gjërat që do të diskutuar shumë. Faktet flasin, që do të thotë, hulumtimet shkencore kanë vërtetuar që për sa i përket flasim, bëjmë një hap më mbrapa. Për sa i përket shëndetit mendor, për sa i përket identitetit, për sa i përket orientimit seksual të fëmijëve që kanë lindur dhe janë rritur nga këto familje, nuk kanë asnjë lloj ndryshimi nga fëmijët e tjerë të së njëjtës moshë. Por këto janë fakte dhe ne duhet jemi të kujdesshëm. Pra kjo fobia e madhe, kjo frika e madhe nuk është e mbështetur në asnjë lloj hulumtimi shkencor. E di çfarë? Jo, ka një doja të thoja që është edhe një merak tjetër, prandaj. Do fal, po duket sikur po diskreditojmë pak këtë vetëm mashkull në këtë panel, kështu që më thonë nuk më lata çaja deri në fund argumentin tim. Pra siç po thoja, gjërat vijnë gradualisht. Nëse do të lejohet familja homoseksuale, pra do të pranohet edhe me ligj, do filloj dhe bulizimi i këtyre fëmijëve. Dhe unë dua ta pyes psikologën, a kam të drejtë këtu? A do filloj një bulizim i ri për këta fëmijë? Atëherë, bulizimi janë pakicë. Ema, bulizimi nuk vjen nga aspekti ligjor. Madje të them unë studimet më të fundit tregojnë që familjet në vendet perëndimore ku familjet kanë pasur mundësinë të regjistrohen dhe fëmijët të respektohen dhe të kenë dinjitet, sepse ligji, respektimi i ligjit ty të jep disa mundësi që fëmijët dhe disa barazi që fëmijët e tjerë kanë, po ti si fëmijë nuk i ke, rezultojnë që janë familje shumë herë më të shëndetshme dhe ka shumë herë më tepër paqe, sepse ato fëmijë nuk diskriminohen. Ligji po më tregon studime me një popull tjetër dhe ne jemi popull i lidhur me asnjë popull tjetër. Problemi është ky, shqiptarët kanë ikur në perëndim në të gjitha shtetet e botës. Shqiptarët që janë andej nuk janë kaq konservatorë.
Pse? Sepse ato dhe kanë, ju ka qëlluar që të kenë ambientet e punës në shkollë, të kenë në komunitet, komshie, tjerë, të kenë të tilë nga komuniteti LGBT, e tjerë. Kështu që atyre nuk ju bën përshype dhe nuk janë kështu agresiv. Sepse, do më thënë, e di një kosisht dhe forcën e ligjit, që në qofë se ti shpresh diku, në cënim ose në përçmim, në cënim, në ulje të dignitetit të personave të këti këtë komuniteti, ti ndëshkohesh me gjobë dhe një gjobë që shkon deri në 20.000 euro. Kështu që ato janë shumë të kujdesshëm, sepse ligji nuk është thjesht dënim, ligji është edukim. Do të thotë ti të vendos jetën e njerëzve, vendos në shina të caktuara të cilat kanë të bëjnë me respektin e të drejtave të secilit në komunitet. Kështu që dozdom ligji ka efektin e vet të edukimit të vendosjes së shoqërisë në rregullat të caktuar. Atëherë, në Shqipëri do vinë gradualisht si edukimi, si qytetërimi dhe ligji që është në funksion të avancimit të shoqërisë. Kur të ketë një ligj të tillë, i cili i vënë në pozitë të barabartë dhe fëmijët e këtij komuniteti dhe ata që krijuan një lidhje martësore, ata që kanë fëmijë në këtë bashkëjetesë etj., atëherë dhe të tjerë do t'i pranojnë si një gjë normale, si një gjë natyrale. Por natyrisht tani ka reagime. Në fakt, më fal, jo, dua t'ja jap fjalën patjetër Ise, sepse ka qenë edhe nga të vetmët, po tem gazetar, personazh publik që ka pasur një reagim pro të gjithë kësaj situate. Ka një moment kur je i friksuar, sepse në Shqipëri edhe të shprehesh pro, të etiketojnë edhe ndihesh i paragjykuar? Jo, unë frikson për asgjë, më thënë të drejtën, lejo më për reagime që i mbroj me shumë krenari dhe me shumë argumente me ato që unë mendoj, por le të ndalim te kjo që ka ndodhur, do më thënë, dhe po ndodhi ditët e fundit, një debat të cili unë e shikoj të rrezikshëm për shkak se persona, do me thënë, është duke u nxitur urrejtje e madhe ndaj komunitetit LGBT nga persona të cilët nuk kanë pikë kredibiliteti për ta bërë këtë gjë, sepse është një diskutim më shumë ekspertër se sa hajde merre dhe fut të diskutojmë se çfarë sa urrejtje ti po shton tek njerëzit dhe sa kikime po merr portali im. Unë është rastet e shpeshta në fakt kur ndihem me turp që jam gazetar dhe ndihem me turp që kam kolegë të cilët bëjnë fake news dhe të cilët shpifin në për portale pa pik përgjithsie duke i marrë më flagrant janë është deklarata e Krisi Pindejt i zili kështë bërë një status dhe një media kështë thonë Krisi Pindejt je parësyt pse duhet ishtë fjala nën ku në asë një rjeshtë të ti nuk ka qënë kjo kërkesë, sepse nuk ka ekzistuar kjo kërkesë nga komuniteti LGBT në Shqipëri të paktën. Pastaj unë e shoh sikur po rritet një brez i frikshëm argumente, por një brez i cili dhe është duke dëshmuar çdo ditë që është i gatshëm të jetë edhe përdhunues, edhe vrasës, edhe shtypës, sepse komentet që i çojnë gjenit, i thotë tjetri do të përdhunoj, nuk është një koment i cili mund të kalohet thjesht një koment i radhës. Ky personi që i thot gjeni në koment, unë ty do të përdhunoj nëse të takoj, ky person e përdhunon gruan e ti, ky person më pas e vret gruan e ti. Dhe prandaj rritën vrasjet në Shqipëri, sepse nuk është diskutim që duhet ngelet në tek LGBT-ja. Ore, kush janë këto persona që po flasim? A mund kemi një reagim më të ashpër ne si shoqëri? Ju si profesionist, psikolog, sociolog, a mund të merë një përgjithsin që ju takon dhe të mos ditin në për televizionet duke fol broçkula dhe duke nxitur urrejtje dhe duke shty njerëzit të vrasin gratë të tyre, more. Sepse këtu nuk është normale. Sepse nuk dua ta mbaj vetëm te komuniteti LGBT, sepse gjërat shkojnë janë zinxhir me një tjetër besoj. Unë fakt dua të ndalem tek një gjë që kam dashur gjithmonë ta diskutoj, ta ngresi çështje edhe në rrjetet e mia sociale, meqense kemi psikologën këtu, po dhe përfaqësuese të ligjit. Shoh shpeshherë krahasimin që bëhet nga njerëzit. Në këtë mënyrë, ju do shkoni drejt pranimit dhe të pedofilisë, shkoni drejt pranimit edhe të marrëdhënieve të njerëzve me kafshët, pra a mund të bëj një sqarim që të jesh homoseksual nuk është e njëjta gjë si të jesh pedofil, ju lutam? Jemi pak një 40 e sa vite mbrapa që do të thotë tashmë, kemi më shumë se 40 vite, ku fjala homoseksualitet është dukur nga manuali diagnostikimit të sëmundjeve mendore.
dhe komuniteti më i madh i psikologëve ndërkombëtar ka shprehur një kërkesë për falje shumë të madhe, sidomos për ato që u quanin aso kohë terapitë riparative. Që fatkeqësisht ka qenë një plagë shumë e madhe dhe themi dhe këtë e shpreh qoftë nga ana mjekësisë po dhe nga ana psikologjisë, pra kanë vërtetuar që për vite me radhë kanë detyruar personat të nënshtronin një terapie e cila i riorientonte drejt heteroseksualitetit. Që s'funksionon. Dhe ky aspekt ku personat vetëm një shembull shumë konkret, mirë e mira persona janë detyruar që të kryejnë këtë tipologji terapie sigurisht me bazë dhe fetare. Kanë ndërtuar familje dhe mbas 20 vite kur shprehur kjo kërkesa e faljes dhe është hequr fjala e homoseksualitetit në manualin e diagnostikimit, këta persona janë zhveshur nga ato 20 vite vuajtje dhe kanë riorientuar pasaj jetën e tyre drejt zgjedhjeve dhe orientimit. Mund të më falësh, po mund të jemi pak më të qartë. Për ata që nuk kanë bërë shkollë, duhet jemi pak të qartë. Do më thënë, duhet të spjegojmë që ka njerëz që janë ndryshe, që janë në kromosomet e tyre, në ndërtimin e tyre, si thua, kanë disa prirje ndryshe nga ato që kanë të bëjnë me marrëdhënien vajzë, djalë, tjetër. Jo, domosdoshmërisht në kromozome, se nuk ka një gen të caktuar që në seksualitetin nuk flasin. Jo, prit, unë duhet që t'jeme qartë për atë që t'gjohë. Oke. Në më thënë, ka patur një debat shumë të madhë, unë kam parasysh kur kam qenë dhe vetë jashtë, i kam patur dhe, do më thënë, fëmijët në moshën e shkollë, ka patur një debat madhë nëse kjo është brenda njeriu. Është e lindur apo e fituar, është e lindur apo e fituar, por nuk ka një teori. A i do një debat tjetër, një emision tjetër? Jo, po këtë duhet edhe tjetë e qatë për të tjerë. Që të asjarojmë në gjinë, jo, të asjarojmë edhe të tjerët. Për ata që digjojnë, do më thënë, që ti duhet, jo, e kisha në ide, që ti duhet ta respektosh tjetrin, sepse ai është i tillë. Në më thënë, ti nuk e gjëbën dot atë që po thoshtë e psikologja. Edhe mua më ka kërkuar ndim për të gjetur psikologi që ti bënin terapi fëmijëve të tyre. Në më thënë, se shikonin tendencat e tyre dhe donin ti bënin ndryshet, ti bënin si gjithë të tjere, dhe nuk u bën dot. Atere, ne duhet, diçka duhet i themi pak më qartë njerëzve, që duhet i respektojmë se ndoshta të tjilë janë. Në më thënë, duhet respektuar e drejta e tyre. Do ishte mirë gjdo prind do donte që fëmija vetë ishte tradicionalisht si gjithë fëmijët e tjerë. Për ja që në këtë botë, ka devijime, si që ka devijime në krahë. Jo, devijime. Po një ka bova, po se këtë ndryshe. Ka ndryshe. Ka ndryshe. Ka forma të fatë njërësisht që një njërëzore është komplekse. Po pra, që është pak ndryshe. Nga i që do donë të dikush. Ka format të ndryshme të shprejës të seksualitetit. Ka, të shumë e thjesht kjo gjë. A ti prindit duhet t'i thënë vetëm diçka. Po, shumë e rëndësishme kjo gjë. I dashur prind, ka quna që puthen me quna, ka gota që puthen me gota, dhe ndihem shumë të lundër me njëra tjetërën. Dhe nuk ka asnjë ndryshim nga quna që puthen me gota dhe gota që puthen me quna. Të them diçka se e përdon gjithmonë si argument për ato që thonë ju e zgjodhët, është bërë modë tani. Më falë, unë jam 35 vjeç, unë e kam pranu vetën ti me publikisht, ju e dini që në moshën 22 vjeçare. Tani ta bëj unë për motë, të kaloj gjitha të kalvar, vuajtjesh, stërmundimesh, stërmundime që i ka kalu dhe familia ime, se përshkak se dhe ato kanë qenë në front të parë, dhe me thënë. Të kalon gjithë të gjëra për motë, nuk e di nëse dikush nga publiku, do merë të guximin të kalon të ato që i duhet kaloj një personit komunitetit, thjesht për modë ose për sjetë. Kjo është ignorancë, është kjo është. Do e vetëm të shtoja diçka. Nuk ekziston geni homoseksualitetit dhe homoseksualitetit nuk është një devijancë. Pedofilia dhe marrëdhëniet me kafshët quhen parafili. Shkojmë drejt atyre që janë patologjit me orientim sigurisht, ku në rasin e fëmijëve nuk janë të dërgjeshëm dhe nuk i përgjigjen kërnajsis të një të rritur dhe me anët e kafshën nuk sigurisht nuk mund të japin dhe akorsin e tyre. Që prekim një element totalisht tjetër, nuk ka lidhje homoseksualiteti me devijancat seksuale. Unë do t'i falenderoj shumë që ishit në studio dhe shpresoj që të kemi arritur, të kemi dhënë 2-3 përgjigje, pa çka se si të shtanë të gjithë të ftuar në këtë panel, është një temë që kërkon shumë diskutim edhe në basë do duen vite, deri sa të pranojmë që jemi të gjithë njësoj dhe nuk ka asë një diferencë. Homoseksual, heteroseksual, e rëndësishme është të jesh një njeri mirë, të bësh gjërat mira në jetë edhe mbi gjitha të pranosh diversitetin, sepse prandaj bota është e bukur. Kthehemi pas pak. Ta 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 ta
Rrugtimi i Melisës për të bërë versionin më i mirë i vetes së saj, sapo ka mbritur në fazën më të rëndësishme. Melisa, me shumë vështirësi, vendosi që të nisi palestrën. Dhe duhet ta pranoj që sfida që ka kaluar atje ka qenë me të vërtet e vështirë. E tmerrshme, do ta quaja. Ajsa, ajo vazhdon të ngrej pikpyetje dhe të vërë në dyshim misionin që premtoi këtu në këto studio në fillim që do ta çonte deri në fund. Se çfarë ka ndodhur këtë herë tek në formë Ulonën, do ta ndjekim tani. Ja ku erdhëm në palestër, edhe pse unë u përpoqja që ta shmang shumë të thënë drejtën. Sidomos tani njëherë që humba nga 2-3 kile, vazhdova regjimin ushqimor, trajtimet, vazhdova edhe ushtrimet në shtëpi. Gjithsesi, kisha një orë me zile që më zgjoj që në 7 të mëngjesit, që në fakt po më kontrollon dhe ajo është Ulona Musta dhe më detyroi që të vim palestër. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Po, të interesuar për abonimin. Kam vendosur që të filloj palestër. 3 mujore. Kuptoj. Interesuar për mujore për momentin. A mund të prezantosh pak në palestër? Patjetër. Si e, unë jam Melisa. Zoam, unë jam Ergin. Zoam, fakt po mërëve të flikë si herë, të tash më do kjetë njërës, po që këtu që nga super plot, këtë tonë? Po, tash i flikë që gjithmonë plot, por pa problem nuk do në ndikojnë në servitin po. Dakor, faleminderit. Vazhdim, bërëzëm për pak pjesën e paljezës, pa. Pak pjesën e kardios. Kjo qa është, të nuk du t'a bëjë, të shemë. Kjo është, kjo është më të mirë, të pjesën e ja, këtë nuk do t'a bëjë. Tash i me gjithë të urem, të dhe bësh më shumë dhe gjitha. Tash i bëjmë se lësë, realisht, që nëse do të arrish rezultati, do të ndjosh qarë të mund, dhe jo kjo më pëlqen, kjo së pëlqen, shto që duhet bërë. Në regull, që më keni shumë motivua, se do më besoj që doja dalë të bërë të gjitha të bëjtë. Në diskutoj që doja dalë. Ok, faleminderit. Ej, do bi që këtu do të qapën, e kam së më zishtë. E, ndaloje në pak të më ndaloje pak të më në mandë, jo nuk jam mirë, ndaloje pak. Okay. Liza, je mirë? Je në gjendje të vazhdojmë servitë? Besoj se jam mirë. Jam mirë, besoj se jam mirë. Ok. Një ullu pak që të sojmë. Që të sojmë pak. Besoj se tani jemi u qetësuam, jemi gati të vazhdojmë servitë. Po, besoj se tani jam gati. Ok, vazhdojmë? Fërëmi? Po. A, fërëmi ku të një? Këtë do bëjmë sa. Po, kjo është e para. Rekur. Të extension. Të s'ku mos të një është të bravo? Të pak. Shumë mirë. Krim këmbët, po. Dhe të bëjmë 15 për sëritje. Kjo të jebë ka bimbja këmbë është dhe më muskujtë. A, ju është një për pjesë e 4 cilës dhe? Në djegin muskujtë. Ta një jemi në paljesë, si jemi në kafe. Dhe në kafe nuk degin muskut. Urej! Shumë mirë. Nuk e bëjt dot. Vazhdo, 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 vazhdo. Nuk e bëjt dot, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Nuk e bëjt dot. Vazhdo. Nuk mundem. Vazhdo, nuk e... Mundem shumë këto, është ti ta parë, nuk mundem. Ska problem, vazhdo, ti hajde. Shumë mirë. Majde, mosu qatët. Help me. Vazhdojmë. Nuk është vend për qara matur. Nuk mund me. Nuk e bëjt dot, më vend në këndër. Kështë të zesh me kike pjesë? Po, afrojmi, do të qëtë një vend që të ndjesh gjithë e një gjithë tua negative. Qëmë? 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 Këto janë gjithë normali që ndohën në palezë. Dhe mos ditën e parë, dhe kur nuk kërën aktivitet fizik, gjithmonë ka momente tila. Qa do bëjmë tu? Gjera pra që do të bësh, dhe gjithë 500 nga qafa. Shumë, dhe si që jemi tani, të le. Dyrë.
gjithë energjitë tua negative. Mendoj gjithë emrat atyre që ty të kanë bullizuar për peshën. Ti janë pallur me të gjithë në kohë. Bravo. Hajde gjyfo. Vetëm kaq fuqike, kaq i nar gjeti. Më fort. Kjo të vret dorën. Hajde, vetëm ankesa basketi. Çike shumë shumë. Ti çuva, vetëm ankohesh me dhënë dorë, nuk e bëj dorë. Ha fort atë. Më fort. S'pas ke nat fare brenda vetes. Gjithë përso që ty të kanë bullizuar për peshën, mendoj ftyrat atyre që janë të thesi, dhe ti për i godet ashtu. Fort, ka da, të godit, më fort. Ka që shinati jo t'i brëndshëm. Besoj se nëzorë gjithë në qitë të tua në jetë. Ta një nëzorë atë gjithë në qitë të mjënë katë. Ta një në super form, besoj? Jam në super form. Kemi 10 minuta pistë. Jo, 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 nuk do të bëj, jo, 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 nuk do të bëj, jo, nuk do të bëj, nuk do të bëj, nuk do të bëj. Shumë pak. Jo, jo, nuk do të bëj, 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 nuk do të bëj. Tani është momenti i rubrikës ku ne marrim yjet e Instagramit dhe i vendosim përballë disa sfidave vërtet shumë të vështira duke i nxjerrë nga zona e tyre e reatis. Pas sfidave me kapin dhe sfidave me veshjet, këtë herë është momenti i veshjes. Kemi sot të ftuar Ami Bekteshin, e cila është një ndër blogeret më të famshme të ushqimit në Shqipëri dhe i kemi vendosur një kusht shumë vështirë ta konsideroja. Të bëj një gatim me 5 syje, një gatim Instagrami me bamje. Pse me bamje? Sepse bamjet kanë dalë një sondazh si gatimi më i urryer, si ushqimi më i urryer nga të gjithë njerëzit në gjithë botën. Aja ka dalë Ami ta çoj deri në fund sfidën? E ndjekim tani. A mund të kemë vëmendjen tuaj, se këtë herë është hera e tretë që unë sprovojmë, se si që kam thënë episodet e kaluara, në natën me Aulonën nuk do sprovojmë ftuarit, por unë. Unë jam në kuzhinën time, në kuzhinën, në restorantit tim të preferuar, Krip dhe Piper, dhe jam e një nga blogerit më të njohura të ushqimit dhe gatimit në vend, që jeton jashtë, kështu që mund ta themi në vend ose jo, Ami Bekteshin. Ami do ta sprovoj unë sonte. Unë jam i mirë në të ushqyer, në të konsumuar, në të shijuar, por në të gatuar jam një katastrofë. Kështu që prandaj kam marr Amin. Do sprovojmë Andi, të dy bashkë. Oh, nëse ti e ke marrë dorën. Me qaj e kene në plan, do më sprovoni mua, jo të? Ti e lupsi në terast. Mos të rego njerë që fa kemi në plan. Jo, nësë dhja gjënë, ka që di që do më sprovone, ka që? Gjdo në Shqipëri ti? Ka shumë arsye për cilat nuk duat flasë e jam emotive në këto momente. Një ndërto është edhe humbja babai tim, po nuk duat ta vazhdoj, duat ta lë me kaq. Periudhe vështirë dhe njëkohësisht sepse më merr shumë malli për Shqipërinë. Unë jam nga ato njerëz që kam ikur jashtë, por nuk e harroj Tiranën, nuk bëj sikur e kam harruar gjuhën. Unë jam gocë Tirane, e lindur dhe e rritur në Tiranë. Shqyrë më rëzot gjetëm një gocë Tirane më në fund të pura, pura besoj se si e... Unë jam gocë Tirane, e lindme dhe e rritme në Tiranë, por me origjinë jam nga jugu. Asti si e gocë Tirane. Ashtu si që thashtë edhe në prezentim të jenja nga blokerit më të njora të gatimit dhe ushimit në vend, por që jeton jashtë. Pse ke vendosur që ta mbash lidhjen me Shqipërinë nëpërmjet Instagramit, do të mos jesh prezente këtu, por që ta zhvillosh aktivitetin dhe gjithë në jashtë, jeton në Francë. Unë jeton në Francë prej disa vitesh, 5 apo 6 vitesh tani. Ideja në fillim për të hapur një blog gatimi ishte sepse duke qenë se unë vi nga një background ku kam punuar në radio prej shumë vitesh, ishte një mënyrë për të komunikuar me audiencën. Duke qenë ti punon vetë në media, ne nga natyra jemi pak narcisist. Nuk rrim dot pa vëmendjen e njerëzve të publikut, sikur tre vetat na shohin të lumtur jemi, më kupton? Ke bezi kur të thon kështu blogere se në Shqipëri ky termi blogger ka marrë një konotacion shumë të lehtë. Jo, unë mendoj që ka shumë, do ketë shumë dhe gjithmonë do t'i seleksionoj koha. Siç kam kaluar, domethënë pas make-upit dhe pas blerjes të tregut çam, këtë herë natën me Aulonën, kemi vendosur që Amin ta fusim në kuzhinë dhe të gatuajmë bamje. Por jo bamje kështu do si do. Jo, ne do gatuash bamje për mua. Do e gatuash në një formë fancy. Si a shtetit, si në Paris, do me gatuash. Si a shtetit, po. Si a shtetit. Jetë bamje si a shtetit. Bamje si a shtetit. Kështu do të quajmë dhe recetën bamje si a shtetit. Kështu që të ju të gjitha më visa se më duke cikur jam e tefta, në zonjën tefta këtu. Dhe by the way, mami im që e tefta. Ashtu, me gocën e teftës jeni praktikisht. Gocën e teftës. Ashtu.
Po jo të teta teftës që gatuan, se gjithmonë më thonë, nami ti e goca e teftës e te... Pa edhe në gjanë pak të shikje po të shofë, me po përftyrova Po, ajo është shumë simpatika. Po pikërisht. Edhe mami im është tyllë, shumë e bukur. Nuk e kemi parë akoma mami ta, por gjithsesi, hajde zbresim poshtë kuzhinën, shpresoj që Alfi jot mos na thotë ndonjë gjë. Pra vëmendjen tuaj do doja, të dashura Ambisa. Profesor Andi. Profesor, si bari delesh duke më shumë këtë. Po jo më zemra, ajo është kur është ushqimi gati. Ama më paj zotin, që keni këto. Ato e kam unë ekskluzivitetin në fund. Mere, tunde. Ja, do t'a tundun këtë, edhe do t'a hashti. Faleminderit, për këtë punë kemi ardhur për të ngrënë. Si që a tham dhe te pjesa e parë që po bënim bashkëbisedimin tonë. Jemi në kuzhinë, Ami do të gatuaj, do bëjmë nga këto gatimet e veta fancy, por me produktet që i kam sjellë unë. Atëherë fillojmë me produktin ekskluziv. Bamje. Si mbledhin pastaj mos. Apo e ke për faktin që të kam sjellë bamje. Po, ti e kishe seriozisht orë, unë thashë se po bëje shaka me bamje. Po këto çpojnë rrova. Po, kemi bamje. Po prit, nuk do të jetë vetëm me bamjen. Këto bamje të njerë, kush i ka bler, bravo i shof se janë nga këto të vogla. Ishte në imamit, të dozo që të shumë për shpi. Tregu i parë që gjithë të zemra. Jo, po këto janë fantastike, janë bamjet më të mirën që egzistojnë. Ke finash, tjetër që ke nga kjo gjë, ja. Spe. Duke se i kam bler unë. Edhe kemi edhe pomodorinin. Kam haruar gjë tjetër? Po, edhe i gjën më të rëndësishme. Qepa. Gjau si presh. Kështu që... Edhe kjo... Me mjetër rrethanore, se këtu me mjetër rrethanore të e... Me ndohu para se të thua që jo nuk do gatuaj gjë, se... Ke kohë dherë në fund të një, aman ullë se në bu shejtane. Pa, kështu që... Se është nga këto japonezët. Nuk e di që do bësh me këto, thjesht ne duam një gatim fancy. Okej. Që ta postem pas edhe në Instagram edhe të japim për shilla. Do ta bëjmë, po. Kështu që nuk e di që do bësh, por bëje. Okej, shiko. Okej. Që nga një rush i vogët. Rush, qërshimi. Qërshi, si rush i verdh duket i vogël. Rush i verdh. Jo, qeka i qërshi vërtet. Po qeka i prishur e fishkur fare. Atëherë, na duhet një pjatë për sallat, po bëj një self-service. Okej. Duart i kam të lara, dhe këtu kemi vaj për t'i kaluar në frituar. Vazhdoj unë dhe hanxhari im. Këtu kemi bamje që po i kalojmë në frituar. Gjëmi gjë. Mos uve. Atë kërkojnë shumë receta në Instagram, në direct message? Më kërkojnë dhe unë në përgjithësi ato që postoj, këtu e kemi sfinashin klarë, ato që postoj zakonisht në djerë me gjithë... Emër? Me emër, emër jo është aty, po me gjithë recetë në përgjithësi. Ah, okej. Nuk jam nga këto që i mbajnë të fshiure, asë recetën të ajepi ditë tjetër, e kupton? Cila është receta me kërkuar, që të kanë kërkuar të? Shqiptarë desin për pulmë e pilaf, për bjurek. Po që recetë duhet për pulmë e pilaf? Po hafolti, që duhet në atë? Shikota është që po bëjmë, po marrim bamjet dhe po i bëjmë tip finger foodi me spek. Kjo ka ishë në receta që e kanë pëlqyrë shumë njerës, e kanë eksperimentuar dhe ju ka pëlqyrë shumë. Kjo që jam e bamje kështu? Jo, jo, po flisja për kungullin e madh, po flisja për kungullin e madh me zojqë brënda fshatë. Jo, e kisha fjallën, dhe më thënë, janë nga këto familje që i bjen qyllit, në sensin që është kjo që merë në këtë punë dhe hajtë dëriko, kemë edhe më sajtë. Edhe do mund të ishën ashtu, po unë e toj... Po, kjo është më shumë për qështje estetike, por ka dhe një aromë shumë të veçanë që mua më pëlqen. Pëlqen apo... Atere, e di me qa do më ndimoshti mua? Më duhet vaj u lirë. Po i gjeta këtu. Krip, piper, edhe aceto, balsamike, krem, kremoza. Andi në kuzhinën e krip dhe piperit. Andi në kuzhinën e qudirave. Ku? Vaj u lirit. Këto që janë këtu? Vaj në u lirit e gjeta. Vaj u lirit aceto?
Ja, këtu duhet një plan detaj, se kjo gjëja është shumë e bukur. Riandi, mos shifte. Mami më thot gjithmonë ty dhe me ta bën me dorë ti si shef. Do marrim kripën, që e ka të nevojshme sallata, se ploshut aspe ka vetë krip, nuk pon, ti hedh një gjë? Do të japun ty kënaqësinë e fundit fare. Përveç shijimit, po them. Prit, prit, se do t'japun të është një detaj shumë. A hat me dorë kjo? Ka njerëz që duan të hanë me dorë dhe nuk ka asgjë të keq që të hash me dorë. Mua më pëlqen të hanë me duar. Okay. Sidomos mishin, picat, vdes ti. Tani mori një pamje tjetër mish. Ti do të hedhësh. Do të mendosh që ka pamje brenda. Tani po të lë kënaqësinë e piperit, të cilin kryesisht do ta bësh mbi Philadelphia, që do duket edhe estetikisht bukur. Okay, mission impossible, but. Që ti s'di ta përdorësh fare. Shiko amin këtu. Të të mësoj ti ta amin këtu. Të ta. Ja, shiko. Prandaj nuk jam vlogger ushqimi unë. E, po tash janë ndarca gjëra në jetë. Pikërisht. Kjo është pjata që unë mendova për ju sot, që është shumë Instagramable, nga ti... pamja dhe të shpresojmë nga shija. Sepse për pas shijes. Po stafi i Krip dhe Piper çuna do na tregojnë për shijen nëse ja vlen apo jo. Se ti e thish një lup si thjesht, modest. Jo. Ëh? Prit, unë do e ha si jashtë shtetit. Pasi më tha lajmin e kopshëm që nuk pëlqen këngët popullore, unë do jem shumë... Lajmi bombastik, blogeri, e shimeve nuk pëlqen muzikën popullore. Unë do të shioj shpiken e Amit, ta bëjë kështu si kur jam edhe unë nga Parisi, e ti që do më bjerë, nuk ra. Nuk ra. Shumë mirë, nuk ra. Merë një qikë. Nuk ra. Spinashen. Ja fiksi mami më po më lërë, ta bëhet. Ha, ha një qik të ashtu, se i kemi bërë, do të ambarën të gjitha në ndje. Nga ta jam unë që mbarë pjatë, në fakt. Dukesh në fakt, po. Me mik 25 kg. Unë do doja ti shas aty, po hajde. E, zemër. E di, kjo pjata është shumë këshu gënjyse, kër e shef këshu të thua ka një gjithë tjetër, bërë në tërko aty do gjesh, bamje. Zërë se nuk është bamje, mund tjetë diçka tjetër. Kujdesur që të kesh bamje, blënë, okej. Qa të thash? Përse ta një haza bamje. Ha, jepi. E mirë, kafshove spekun tjetë pëlqeu, mishë ngrënës. Hahet. Është e ngrënshme? Po, është e ngrënshme, po. Tani me Philadelphia do jetë akoma më mirë. Prit, ta provojmë mërë zdo, ta provojmë direkt. Kur të mund si mami? Jam Luan, unë nuk pres gjatë. Kjo duaj, në shef që duaj kjo. Pas taj dua dhe notën nga Krip dhe Piper. Jo, wow, të i për foto. E pra, mi Shandi iku, falinderit shumë që në ndoqët. Unë jam Ami, ju përshëndes gjithve, edhe shumë putje për ty, Aulona. Falinderit. Mirë se u rikthye në natën me Aulonën. Sot kemi të ftuar një super vajzë, super mami, super partnere, super këngëtare, super moderatore, super aktore. U lodha, po ajo është me vërtet shumë e mirë. Klea Hutën. Jeti kemi tek psikologja më e famshme në Shqipëri, që jam unë. Klea, faleminderit që zgjodhe klinikën tonë. O zot, si psikologi më të bukur, domethënë dhe më seksi, s'kisha pa ndonjë. Ashtu ë. Tani dua të jesh serioze, sepse këtu nuk bëjmë shaka. Me hipnoz? Këtu psikologi, jo me hipnoz. Jo, okay. Po deshe ti e provoj njërë, po. Je, sikur që do t'a bësh në ekran? E ka me qefë. E ke me qefë. Ke që në njërë të psikologu? Ta them hapur, kur, s'kam qënë kur. Nuk është se nderohem për këtë gjënë. Do kisha dashur shumë që të shkoja. Edhe unë faktikisht ja them gjithë njerëzve që kanë probleme apo që ndeshe me depresion, ankthe, apo simptomat të tjera që kanë të bëjnë me shëndetin mendor, që të shkojnë tek psikologu, po se ti nuk kam vajtur, mbase më ka stepur pak kjo pjesa e qenurit person publik. Thua ka ndikuar? Besoj që po. Frika se mbase gjëra që do rrëfehet po, psikologu po. Mund të bëheshin publike. Kjo ka qenë mbase frikë brendshme imja për mos vajtur deri atje. Ti ke rëfyre që ke pasur një periudhë të vështirë në 3 muajt e parë që të dhanis, ke pranuar që ke kaluar depresion. Shumë nuk kishte kjo një arsye shumë e madhe për të vajtur të psikologu? Ishte vërtet. Dhe më të mund të ishte një nga momentet kyçe që unë pa tjetër duhet kisha shkuar. Nuk e di pse dhe si, po unë thjesht u izolova në shtëpi 2 muaj dhe nuk dola fare. Më thënë gjithë pjesën e përjetimit të shregullimit shëndetësor e kisha në shtëpi dhe e kalova me veten dhe me familjarët, dhe më thënë. Gjitha pjesët e mija, anët e mija të erta i hëngre natalet, themi. Jo
shumë personazhe publik do ta pranonin një gjë të tillë, siç ti ke bër. Po, edhe un realisht dua të them faleminderit edhe në emër të publikut, sepse është edhe një mesazh shumë i mirë që jepet. Jashtë personazhet jemi mësuar që të bëjnë deklarata të tilla, të kuptojnë që të flasin për shëndetin mendor, të kuptojnë që të gjithë kalojnë momente të vështira, por këtu jo shumë kush e bën. Se kam patur kur të pjesën që mos ta them se jo kur, domethënë se kam parë kur problem për t'u thënë. Mendoj që shumë njerëzore që jemi njerëz të gjithë edhe pse jemi pjesë e televizionit. Ne kemi një jetë tonën që ashtu sikur se un si femër kisha këto problemet e mia shtazani, dikush tjetër një femër tjetër mund t'i ketë, dhe pse jo tani nuk është e bukur që të dalin të gjithë personazhet publik dhe të thonë ne s'kemi asnjë problem, jemi shumë bukur, vim shumë shpejt në form pasi lindim e tjera me radh. Mua m'pëlqen ta them gjën siç është dhe patjetër mendoj dhe shpresoj që ti motivoj dhe femrat e tjera. Po marrëdhënia me Elgitin. Psojnë ndonjë krizë të vogël, ndonjë lëkundje gjatë kësaj periudhe? Te pjesa depresionit. Te depresionit, po. Mendimet e mia shkonin në pjesën që jeta ime ndryshoi, ndërkohë Elgitit po vazhdon njësoj. Domethënë, një nga mendimet e asaj kohe ishte kjo pjesë që pse unë duhet të rrin në shtëpi, pse unë duhet bëj këtë, pse unë duhet bëj atë. Jo sa im thoshte rrin në shtëpi, po unë kisha pjesën time. Ndërkohë që Gjeti vazhdon të aktivitetin e ti, studion, takime me miqt. Kjo ka qenë, ai mundohesh e patjetër të kuptonte shumë dhe të mirë kuptonte. Jashtë mase shumë, vërtet. Domethënë ka qenë përkraje shumë e madhe për mua. Po unë vazhdoja me këto mendimet e mia që më ka duruar shumë, domethënë. Dhe më thoshte po, ke të drejtë për çdo gjë. Kështu që mund ti thuash shumë mesazh. Edhe ju meshkuj. Ti duroni vajzat dhe gratë. Pak dashuri, janë... pak mirë kuptim. Shtatzan. Në fakt, mbesë madhe e nënave kalojnë këtë periudhën e depresionit, është depresioni postpartum. Pate një të tillë apo shkoj çdo gjë mirë më mbrapa? Mund mos të gënjej kot, mund të ketë qenë me numrim 2-3 net ose ditë net, domethënë që gjëra shumë vogla që sapo më kalonin mendje, thosha ishte nga mendja këtë dhe vazhdoja. Se nuk është se ke në dorë, nuk është se ke në dorë të të vi apo të të hiki, thjesht i bëja vetes autosugestion, sepse po të kaloja edhe një herë atë që kalova në fillim shtatzanis, nuk e di se si do ta përballoja. Si arritet t'ja dalit? Sepse ndonjëherë nuk mjafton të kesh pranë njerëzit e afër. Vërtet është. Unë mora pushim nga çdo gjë, nga puna, nga akademia, nga çdo gjë. Takime me mish nuk dilja, kafe, i kisha eliminuar pothuajse të gjitha daljet e mia. Dhe më duheshe të riktheheshe në akademi, sepse më hiku një zysh aktrimit dhe nuk kisha se si ta zëvëndsoja, duhet dilja unë pa tjetër. Dhe jam mirë njohë që hiku në atë periud, sepse base Zoti e kishte bërë për mua të largim që unë të futesha dhe të rivazhdoja sërish jetën time, do më thënë, në gjendje normale. Pastaj, shko gjë gjë në regu pastaj, deri në fund shumë mirë, dhe në... nga muaj 3 deri kur kam lindur, unë kam thënë që do duhet të isha gjithë jetën shtatzan, aq mirë kam kaluar, kam shijuar pafund. Ke menduar ndonjëherë që bashkë me Elgitin të bëni një terapi në çift? Un kam parë shumë filma që bëjnë terapi në çift dhe më pëlqejnë shumë, me thënë drejtën. Fal Zotit deri tani nuk e kemi pas nevojshme. Kur, domethënë nuk ka ndodhur asnjë episod që ne të reflektojmë mbi dashurinë apo mbi marrëdhënien tonë. Dhe shpresoj të shkojmë kështu, jeta është e gjatë. Po, nëse do gjendesha në një moment të vështirë, po, do më pëlqente ta bëja. Megjithatë, dhe ju, besoj se çdo çift i keni ato zënkat tuaja. Cila është arsyeja për cilën zijeni më shpesh? Një zënk që është e vazhdueshme. Ai zihet me ai, domethënë e vrikoset me mua që un jam gjithmonë shumë herë para kohe. Ah, okay. Në takime apo okay. Gjërat vogla. Të japim të drejtë Elgit. Gjërat vogla. Kurse unë me të... Po ja, këto janë zënka këshu, ë. Shqyr, këshu i paqim. Po ti për çfarë mërzitesh më shpesh me të? Unë mërzitem me të se nuk e kam mendje në shumicën e kohës kur i them diçka. Dhe i them, po të kam thënë, po s'ma ke thënë, po ta kam thënë më shpirt. Kush hap zakon? Aty pastaj. Aty pastaj? E ke përëndë si shpiti. Kush fiton? se këtë do të pyesja, kush fiton zakonisht në çiftin tuaj? Kush është më... Elgitin e falenderoj nga zemra dhe nga shpirti, se është një tolerant, është një partner i mrekullushëm te kjo pjesë. Në fillim ishte taksative që duhet të hapte rruga i. Në më thënë, nëse ne zieshim, duhet merte a i në telefoni pari, apo të qonë të mesajji pari.
këtë e kishte kuptuar apo ja kishte thënë ti, e kishte qenë e qartë që jo, vinte me kalimin e kohës, domethënë ishte luftë për pozicione. Okay. Dhe ti e morë pozicionin e mora, pastaj ai është treguar shumë i duruar. Edhe është treguar shumë smart sepse më bëri si vetja ti, më bëri që un mos kisha turp të kërkoja falje apo mos kisha turp ta merr në telefon dhe qoftë se kisha fajin un apo qoftë se kishte fajin ai. Po mbas ardhis në jetë djalit tuaj, si ka ndryshuar marrëdhënia? Ka ndryshuar shumë dhe për mirë. Këto zëngat që po të them, unë ishin pothuajse përpara se të vinte Kridi në jetë. Po Kridi na ka konsoliduar akoma dhe më shumë. Që kur jemi njohur, më duket sikur e kam njohur për një jetë. Tani akoma dhe më tepër, më duket sikur edhe kur s'kam jetuar, kam jetuar me të nga ardhja e Kridit. Po këto në momentet e para, muajt e parë, keni pasur këto ndarjet, do të qohesh ti natën, do të qohem unë, do e mbash ti, po jo se shikohen e mbajta 3 orë, ti nuk i ndrove pampersin. Jo, jo. Ka qenë shumë, domethënë ka ardhur shumë lehtë gjëja. E mbaja unë, ai e kuptonte që unë lodhesha shumë, edhe thoshte flit ti do ta mbaj unë djalin. Jo. Po jeta seksuale si ka ndryshuar mbas ardhjes së fëmijës? Mirë, shumë mirë. Mirë. Nuk ka pasur. Unë mendoj në përgjithësi që te kjo pjesa e jetës seksuale, pasi vjen në jetë fëmia, e ka në dorë çifti. Do të thënë, fëmia nuk besoj që ndikon fare te kjo pjesë. Po nga që supozohet që nëna është gjithmonë çik më e lodhur edhe tani fillimi patjetër që është i vështirë për të gjitha nënat, po po deshë. Pastaj pjesën kanë të dy në dorë. Fëmia nuk besoj që është problem. Ke mbajtur për një vit, e keni mbajtur, ka qenë vendimi të dyve të fshehur imazhin e Kridit. Pse vendoset pikërisht tani dhe ishte thjesht një moment apo që në momentin që vendoset publikonit fotot e thyet barrierën dhe do vazhdoni të publikoni imazhin e Kridit? Nuk kishim dëshirë ta shfaqim, jo për një arsye të veçantë, po thjesht nuk e kishim dëshirë, nuk na lindte përbrenda dëshira për ta nxjerr djalin. Në fillim, sidomos kur ishte shumë i vogël, nuk thjesht nuk kisha dëshirë. Pastaj me kalimin e kohës, Kridi po rritej nëpër, domethënë, nëpër ambientet jashtme me njerëz ishim duke u frekuentuar dhe do zdo nëse dikush do na shikonte do ta shkrepte një foto dhe sa ta nxirnin të tjerët, ishte një soi si marrëdhënie ime me Elgizin fillim, domethënë. Ti gjithmonë hermetike shumë je në fillim. Po që erdhi momenti, besoj. Erdhi momenti dhe me qënë se ishte dhe ditë lindja para, të bënim një rrugë shumë punë me këtë rast, do më thënë, Kriti do të dilte me imazh edhe vendosën për ditë lindje. Do vazhdosht po të apostosh në rrjetet sociale? Kemi postuar, po e kemi postuar vazhdimisht. Okej, okay, nuk kërse do të nuk kërse do bërë si ato nëna që sociale, po që po. Qërë do bëjë ndryshe ti si nën, krasuar me atë që mamaja jote ka bërë për ty? Base, po mos kisha këtë profesion që kam, do kaloja më tepër kohë me Kritin. Që mami e ka patur kohën për ne, do më thëmë pa limit, pa kufi. Ka momente që të vret kjo pjesë, shumë. Fakti që e angazhuar? Ah, shumë. E vëtë ndonjëherë të bënd kjo gjë që ta vësh në dyshim, mëmsin faktin si mund të jesh nën, sepse mua personalisht më ka ndodhur edhe prandaj edhe bëj këtë pyetje, besoj që çdo nënë i ndodh. Jam e mirë, jam e mirë, po bëj mirë. Kam përshtypjen që çdo nën që është e angazhuar me shumë punë apo projekte, jo vetëm televizion, se projekte të ngarkuara ka edhe në fusha tjera të jetës. Mendoj që ndihet shumë keq për kohën që nuk kalon me fëmijën dhe mbase mund të shkojnë mend edhe pyetja apo bëj mirë apo a janë rrugën e dur apo duhet ndryshoj diçka? Janë ca pyetje ekzistenciale që ndodhin gjithmonë. Nuk e di. Domethënë vetëm për pjesën e kalimit të kohës me Kridin, mbase do kisha dashur një profesion tjetër. Po në moment ku për shkak të ke marrë shumë impenjime, se fundmi nisi edhe serialin, ke nisur xhirimet e serialit këtë javë. Ka pasur momente kur ke qenë e dyzuar ta pranoja apo jo një ofertë? Ma ka bërë shumë të letë mami këtë gjë. Do më thënë, Kridin e kam duar të sigurta. Falenderoj Zotin që mami është aty për Kridin, 24 orë 24. Dhe di që e kam shumë të sigurta dhe nuk e kthej kokën pas. Do më thënë, nëse dhe kisha me një dado, po themi, do e kisha më të vështirë. Dhe kisha
shumë rak. Por me mamin normal që jo. Rrofshin gjyshet, rrofshin mamat sepse janë ndihmët vërtet shumë të mëdha. Cili ka qenë momenti më i bukur që kujton nga fëmijëria jote? Fëmijëria ime pushimet me prindrit, që unë i bëj ende me prindrit. Ne prej 20 vitesh shkojmë në jug familjarisht. Kujtoj pushimet në fshat tek gjyshja, 3 muaj vere. Do pa djeksi që luanim. Kam pas një fëmijë shumë bukur, dhe më thënë unë dhe motrat e mia. Pasaj kur rritëm edhe pak, e kisha të ndarë fëmijërin mes lojrave të palatit, po themi, edhe jetës artistike. Kishe më shumë një gocë mami apo një gocë babi? Qunë, babi. Qunë? Jo, nuk mund ta besoj dot. Ti me këtë imazhin kështu ke qenë si qunë e vogël? Po, dhe mami im kur unë fillova të ndryshoja aparencë me flokë të gjata e me fustane dhe me taka, thoshte nuk e besoj dot që e ti, domethënë. Si sa solla një foto ta shikosh. Po pra. Ua, nuk më duket shumë e pabesueshme kjo gjë. Qunë për vërtetë. Qunë haram. Haram. Klea Huta. Wow. Pse vendose të hapësh nga gjithë bizneset e mundshme që mund të hapi si personazh publik, diçka që ka lidhje me fëmijët, një akademi për fëmijët? Mund të kenë ndikuar fakti që ti vetë ke dalë nga një akademi e tillë? Po vetë e the që nga gjitha bizneset e mundshme që jam bërë dhe nuk doja të kisha diçka që ishte e përsëritur. Për më tepër që shumë pak njerëz mendojnë për të investuar për të ardhmen dhe zhvillimin e fëmijëve. Dhe thjesht e di që nuk mund të bëja dot asgjë tjetër në këtë jetë. As të hapja një bar kafe, as fustane nusesh, as rrobash. Për flokët, për shembull, një linjë flokësh. Ups. Po edhe një krem fytyre. Është tjetër gjë. Shë. Mirë, okay, aha. Kjo është pjesë tjetër pastaj, është për Klean kështu si nga pjesa e showbizit. Kurse ajo është, domethënë, gjithë jeta ime, gjithë pjesa që kam investuar në këto vite bashkë me Gitin, edhe ai me investimin që ka bërë vetes tij, domethënë, karrierë, shumë suksesme që ka patur, vendosëm të dy që do të hapim një akademi për fëmijë. Ka ndikuar dhe fakti që un kam dalë nga ajo akademi, sepse kujtimet që ruaj nga ata sinqerisht janë shumë të vëra dhe është një nostalgji që do doja shumë të ta kishim përjetuar shumë fëmijë të tjerë. Në këtë mënyrë, përveç zhvillimit artistik edhe edukativ që japim tek akademia, gjëja kryesore që unë dua nga ata fëmijë është të kenë një kujtim që nuk do harrojnë kurrë gjatë gjithë jetës tyre. Siç jam e sigurt që do të kenë fëmijë që do të jenë pjesë e Klea Huta Summer Camp, që nis shumë shpejt, unë isha vetë atje i pash ambientet dhe realisht atë ditë nuk patëm mundësi të komunikoni, por po ta them që bravo të qoftë, sepse unë e pash dhe u trëmba, ai ishte investim i madh më duk, edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Kështu që jam kurioze të di se si a del, sepse duhet ta pranojmë mosha jote, është re, angazhime ke shumë dhe të mbash përsi për një përgjegjësi kaq të madhe. Do vërtet kurajo. Kjo është një tjetër ëndër e imja e bërë realitet, do më thënë. Ka filluar që tek filmat Amerikanë që unë shikoja me kampe, që do doja shumë tisha pjesë e tyre, dhe s'mundesha do të se ishte në Amerikë. Dhe doja që të kishte në Shqipëri dhe në Shqipëri nuk ishte. Kampi është hapur njësoj me akademinë, do më thënë akademia u hapë në shkurt të 2019-ës dhe kampi u zhvillua në qeshor. Do të thënë që kur u shap akademia edhe edhe projekti për kampin është zhvilluar njëkohësisht. Janë si pjesë plotësuese të njëra tjetrës, janë të ndara nga njëra tjetra, po janë pjesë e një projekti, le të themi, një infrastrukture. Si a dal. Kam një staf mrekullueshëm. Kam disa miq që janë pjesë e stafit, që janë bashkëpunëtorë shumë të mirë, miq shumë të mirë dhe konsideroj veten me shumë fat. Stafi është i madh, domethënë është prej 34 personash. Si je si shefe ti? Kodu? Jam e mirë. Se di? Jam e mirë. Kështu si pedagoge e mirë, ja? Mirë, mirë. Edhe si shefe? Jam mirë. E di pse jam e mirë? Se? Se kam aq shumë pasion atë gjën, sa nuk mundem dot që të lejoj diçka të bëhet keq. Dhe njerëzit që janë afër meje duan gjën po aq sa unë. Dhe ky është një fat i madh. Edhe unë dua t'i falenderoj me shpirt për gjithë punën që po bëjmë për këtë kamp veror. Është një nga kampet më të bukura që është parë ndonjëherë në Shqipëri. Edhe është me të vërtetë ato kampet në filmet amerikan që ti the edhe si ambient. Po.
por u bëm çeksi shumë serioze. Okay. Syt me lotë mbushëm, kështu që tani do shkëputemi pak dhe unë jam psikologe shumë e mirë sepse të çoj edhe për të pirë një gotë. Por më para do kalosh një provë. Taksirat i javës. Taksirat i javës, Klea Huta, është një sfidë, jo dashje lehtë. Ne do t'japim, më saktë unë do të recitoj 5 pjesë nga këngët e ndryshme të Elgitit. Do mi recitosh ti? Po, do t'i recitoj unë. Pa muzikë? Po, po. Kjo ishte sfida. Të çka kujtove ti? Dhe ti do më gjesh titullin, do vazhdosh pak tekstin e këngës. Dhe të gjesh vitin. Tani nëse ti gjen dytë parat, vitin do ta falim. Okay. Nëse nuk fiton, 5 këngë gjithsej, do t'i çosh një mesazh Elgitit, shpirt sa kam thënë, por kënga fundit s'm ka pëlqyer fare. Nëse fiton, do t'i thuash, je babaj më i mirë në botë. Okay. Në regull? E pranojmë sfidën. E pranojmë që s'ke bësh. S'ke nga jam banë. Ok, le të fillojmë. Hajde. Se kam shumë qef këtë pjesë. Gjithmonë vetëm, ti do jesh. Vetëm. E ke problemin me vetën. O, po, po. Që më bërë, mojë. E të mërshme. Po ta dëgjoj një këngë e fiksoj unë. E di, po prandaj ta bëj kështu të vështirë. Se kush e ka bërë këtë sfidë deri tani, asnjëri nuk ka fituar. Një. E, se kemi kohë, prit. Me kohë, me kohë, se prandaj mora telefonin. Deri momentin që regjia vendos të fusi këngën, nuk më vjen. Jo, nuk të vjen. Më fal zemër. Regjia, të dua. Gjithmonë vetëm. Ti do jesh vetëm. Problemin me vetëm, me ndonë jam vetëm, me ndonë ti se jam vetëm. Nuk e faj, viti 2018. Vazhdojmë. Nuk e kam kapur unë, i ka bërë gazetari të, kështu që mund t'ja nxjerrësh nervat gazetari që është aty. Gati. Një tjetër botë më fal ti, kur frymë më jep. Ajër, po. Jo, jo, prit. Do të vdesa Ulona Musa. Jo, mos e ngatroni. Mos e ngatroni se nuk është ajo kënga. Një tjetër botë më falti, kur frymë më jep. Nuk do ndaloj të dua, dhe kur ti më mua sje. Dikush të do viti 2015, oke, okay, pas ka shumë në atë këngëm se... Bëj shaka. Se nuk e kishe klipin? Po bëj shaka, bëj shaka. Në regull. Vazhdoj me tjetërën, ke edhe tre mundësi. Mirë, jemi mirë me tre mundësi po. Tjera, hajt. Mundohe shkote bon, si kur po më haron. Mundohe shkote bon, si kur... Sa her po pinti, po më thret në telefon. Kjo është kënga që është me... Me shensor, me kapele, shumë e vjetër. Po, shumë e vjetër, shumë e vjetra. S'ke një qënë bashkën për shtimë. Bravo të qoftë. A i? Si ishte teksti? Mundohe shkot e bon si kur po më haron. Sa her po pin, ti po më thret në telefon. Si ishte harova melodin? Mundohe shkot. Of, oh, zemër më falë. Mundohe shkot e bon si kur po më haron. Sa her po pin, ti po më thret në telefon. Në akoma shumë i vogël. I thonë këtu e 10 vjetë për para. Po, ka ishkam djallin unë tani. Bashdojmë, bashdojmë, bashdojmë e 4-ën. Të shmendesh kur unë vonë këthehem, fajtor më bënd të ndjehem. Unë vonë këthehem, fajtor më bënd të... Ajo, pra kënga e përpin. Kur lotët të shoh në sy, me kratë e mi do të mbroj, si e vetëm. E gjete, Andi? E gjete. Ta të gjemë bakësit të kjo është e një nga të preferuar atë e mija. Vazhdojmë tek e fundit. Duhet me hapësh dhe një mundësi. Në një tjetër mundësi? Po, se Andi shumë i keq. Ja, të shohim si do shkoj kjo. E humba gjysmën time, si ta gjej dot? E fryma ime e fundit, te ty flenë sot. O, shkë nga vetëm. Kam shumë që kjo është kënga ime preferuar. Në, prit, si ishte? E humba gjysmën time, si ta gjej dot. Shkë nga vetëm, pra. E fryma ime e fundit, te ty flenë sot. Shkë nga fundit.
E shkon nga që ka bën? Ndima. Unë do kryzohem si Krishti. Të lutem mos e tras me tokë këtë pjesë. Të çemi mesazh. Vjen shumë turp. Jo, nuk ka asnjë gjë për turp, sepse ka pasur të tjerë që kanë kaluar edhe më keq se kaq. Nuk kanë gjetur asnjë, kështu që ti e gjetë një. Ua, sa turp. Çfarë do i them tani? Ti the më fal. Po, shkruaj vetëm më fal. Po, shkruaj vetëm më fal. Por në fakt gazetari ynë mund të përpiqet të bëjë dhe nga refreni tekstet. E, po pra. Shkruaj një më fal. Vetëm kaq. Po. Dhe ndërkohë që Klea shkrua më fal, ne do zbresim të barit dhe do presim përgjigjen aty poshtë, se me alkohol kalon më lehtë. Gëzuar, kështu do nisim. Banakun, përshëndetin, për jetën, po, për të ardhmen, për projektet e bukura të reja. Edhe me që se jemi këtu, më lejo që se dua vërtet dhe më thënë nga shpirti të të komplimentoj. Se ti i merë njerëzit një intervjist edhe i komplimenton vetën ti. Edhe unë kam qeftë të të komplimentoj. Ua, edhe të mendoj që asë nuk ka pirë, ima që nuk kur të pirë. Jo, duha të thoja që lartë, po mi iku. Sinqerisht, e vlerësoj shumë çdo gjë që bënë, se je edhe ti një mami me një fëmi, pa çka që Amara është 7 vjeç. Po. Po, unë kam qenë maternitet kur ka lindë Amara, kam ardhur aty dhe kam parë kur kam qenë e vogël. Dhe ti ke vazhduar akoma dhe nuk ndalesh me projekte, me gjëra të bukura. Je një ndër femrat e suksesshme të showbizit që vërtet unë e vlerësoj shumë punën tënde. Ah, mos qaj tani. Ja, faleminderit shumë. Po, kështu e ke zakonisht pjen? Me fjalë të mira? Kam filluar me dashuri e kam. Po, me dashuri e kam. Me vërtet? Po për zotin. E po e pas ke kështu sa e nuhas ke të zika. Se një glën kam pirë. Na tregon në një episod të zeçëm ku ke qenë tap. Tap. Sërse ka ndonjë gjë kështu konkrete, thjesht e di që kur pi jap shumë dashuri, përqafoj njerëzit, të dua shumë, i them të gjithëve, miqve të ngushtë, domethënë, diskutohet. Me mendja. Që kuptohet më qartë. Edhe çfarë bëj flas gjithuaja? Nuk e di si. Do me thënë, dit i flas... Gjuhet që dit flasësh, apo shpik gjuhet? Gjuhet që dit flas, po kuptoj që dit dhe fjalë të reja që në jetë normal, esëm nuk i përdorë. Këtë si kështë një gjuhar në njerë. Asur. Po, po lgiti si është me pjen? Mirë është mirë. Është zotri këshu, e mban vetën. Po në episod... Episod... Ka qënë ideur. Ideur, që mund kujtoj unë tani, për shumë, është në muajnë e tre të lidjes tonë, ka qënë vit i ri, dollën për të festuar, piju shumë. Kënë emocione. Na kishe shprehur akoma, dhe me thënë dashurin ta mame, fjallet të dua të dashuroja, në fe tash. Qa ishin fjallet bukura në fjallorin e dashuris, i thatë natër. Po ishte shumë e bukur. E bezoja ty ti, u shkrive fare, ike, fluturove, ti ha gëzuar për gjitin dhe për dashurin tuaj dhe për klitin. Faleminderit. Do të bëj, unë nuk e kam fare qef të pyetjen, po në planet e ardhme, e mendon që të kesh të ketë një motër ose vëlla për klitin, apo je nga ato njerëzit që tua me një... Jo, patjetër që po. E mendon? Patjetër. O, ne jemi familje madhe. Po, ti ke tre motra. Edhe unë e du patjetër familjen e madhe. Po, je supersticioze? Jam, shumë. Ke frikë për shumë se ka personaje që nuk hedhin shumë, nuk postojnë shumë momentet bukra, sepse mendojnë që po të postojnë diçka, do t'i ndodhi... Jam supersticioze, por nuk e shof nga kjo jam pjesën e postimeve, se kjo është puna ime në fund ditës dhe do bëj punën, nuk kam qa bëj, nuk kam nga jam baje. Normalisht. Po, më ka ndodhë shpesh që kur e di që ka qenë diçka që do bënd të buj, e ka marrë feedbackun e... Atë, ndjesin negative. Qarë bënë në këtë raste? Hedhë të kripën, këtë gjyre që bënë? Qarë gjenë, kripë, piper, oriz, uj, ato sy të këshin, komentu e se ti marim, i edhim në sobë, i bëjmë kukuret. Si e ke marrë dënjen me komentet negative? Je mësuar, apo ka momente që i vuan akoma? O kam qenë përkëdhelur nga fati, o nga nuk e di, nuk kërse jam hasur shumë e komentet negative, dhe te këtu, kur i sho, dhe më... Orë është smirush, apo smirushe. Po të them, në fundit nuk është se kanë gjithë gusto. Edhe kjo që ndronë.
Shumë e vërtet, më pëlqeu. Gëzua, ua se kisha parë nga kë kënd bështrim. Shumë e vërtet. Është vërtet. Sa pa gusto i kam ato komentuesit ton. Do flasim pak për këngën tënde të re të vjetër. E ke thënë që është një këngë që është një projekt 5 vjeçar. Unë jam lutur kles kur e kam dëgjuar para shumë kohësh që ta publikonte dhe nuk donte që nuk donte. Si e vendos tani dhe ti e kishe ndarë mendjen që do e publikoje? Jo. E po, Elgiti. Po, Elgiti. Bëm një peticion, i mblodhëm ja 5000 njerëz, firmosën. Të gjithë pranuan që të publikoj këngë, që Elgiti pranoi domethënë. Me vërtet, si arrite që ta bindje? Giti e kishte punuar në disa versione këtë këngë dhe nuk i ngjiste, ose mbasi ishte lodhur veshi duke punuar 5 vjet. Domethënë, një projekt ok, nuk është se, domethënë se njerëzit mendojnë që është një projekt 5 vjeçar dhe nuk është se ka dalë në një perl. Nuk ka lidhje me të qenurit perl. Po, nuk është se është punuar për 5 vjet. Nuk është se është punuar 5 vjet për këtë këngë, po është një këngë që ka 5 vjet që është prodhuar, domethënë që në momentin e parë. Kam thënë që është një këngë që nuk është vetëm këngë për mua, në kuptimin që pse e ke thënë këtë? E kam thënë sepse ka qenë viti i parë i lidhjes me Gitin. Gati fillimet fare, edhe kujtimet që kemi kur kemi punuar këtë këngën janë shumë bukura që i kujtoj me shumë nostalgji, domethënë. Koha studios ne kalonim pothuajse gjithë ditën dhe gjithë natën studio për të prodhuar, bënim tekste, bënim këngë. Ka qenë kohë shumë produktive dhe shumë e bukur. Edhe një vend shumë i ngrohtë dhe larg syve të njerëzve. Patjetër, edhe pjesa fillim, ajo qefi fillimi që ishim bashkë, domethënë, emocionet e para këto. Dhe si u bin tani që ta publikonte këtë këngë? I thash një ditë, ja kanë treguar shumë njerëzve dhe njerëzit e duan këtë këngë, se thoshte nuk do pëlqehet. Domethënë kishte këtë frikën, nuk e di pse. Kështu e kanë kompozitorët përgjithësisht. Kam përshtypjen që është përgjegjësi më e madhe për të kur bëhet fjalë për një këngë për që mua. Këndon Klea. Mbase e ka parë edhe në këtë këngë vështrim, nuk e di. E ka, isa i e thotë që nuk mund të nxjerr me çfarëdo lloj këngë. Po që se di. Pastaj thash dua ta nxjerr se më pëlqen. Edhe sikur mos teci kur thash, është një këngë që unë kam bërë që në fillim dhe dua patjetër ta publikoj, edhe nëse nuk ecën. Ne vure veten aty. Po, edhe ai tha okay. Sa vite kishe që kishe bërë pauzë në muzikë? Që nga bla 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 e dhe ku këtë 3 vjetë më, 2-3, se di, së mbaj mëndë. Ndikoj dhe shtatë zania? Jo. Jo, nuk ka ndikoj. Jo. U lodhe me muzikën, më ndonë që është tregu shumë i bingarkuar? Se kam parë kur për profesion. Në me thënë nuk është se bëj këngë që të dalë koncerte dhe të kem një repertor timen. Kam qef ta kem një repertor timen. Unë kam thënë që do të thënë ndoshta në një të ardhme dua të bëj një recital për miqtë e mi, për ata që duan ta dëgjojnë muzikën time. Edhe të këndoj për qef për ata, jo të dalë për koncerte. E bëj thjesht për pasion, për qefin e shpirtit tim, edhe patjetër për plotësuar backgroundin artistik. Ti do të thosh që do presësh një 3 vite të tjera përpara se të publikosh këngën e radhës? Jo, me qef e kam ti publikoj, nuk e di sa do më përgjigjet kompozitori, po them ta bëj me clearing. Po të me qik mish. Ja kuriozit e di, qëfar do t'i lësh kompozitorit? Qëfar do t'i japësh kompozitorit? Djalin me zemër djalin. Po gatë për atë, pra e kisha, për atë e kisha, ja për djalin. Djalin, ja për drita. Po, kanë aty diku në arkiv në një këngë që është gati? Kemi dy. Edhe këto jam 3-4 vjeçare. Dhe me thonë jam si puna verë, sa sa më shumë kalon koha, aq më e mirë bëhet. Po një këngë të dy bashkë. Besoj që kjo është një gjë që të gjithë e kërkojnë, të gjithë e presin. Po, edhe ne të dy mezi po e presim që ta fillojmë një këngë të dy bashkë. Kemi gjithë këto kohë, gjithë këto vite që flasim do bëjmë një duet, do bëjmë një duet. Çfarë ju ka stepur? Po, këpucari, këpucët e veta i lë pa. Po, po. Arnuar thuhet? Arnuar. A jetë gjithë ka fajt, nuk ngeli duke bërë këngë për gjithë botën. Nuk e di ti sa si ty. Se më morë goja dhe nga pia tani. Ha, do t'i bëje? Nuk e di, do t'a kësha kërcenuar në një lloj forme. Ma thuaj pra. E pleqirojmë pas emisionit, okej? Okay? Gjithsesi mesazhin e more. Okay. Ndërkohë një tjetër projekt që sapo ka nisur është edhe pjesëmarrja jote në serial, serialin Ermal Mamaqit, se kështu po. Njihet si po shkon, ka nisur xhirimet? Po, ka nisur xhirimet, ka gati një javë. Mirë, shumë mirë, më kishte marrë shumë malli të shkoja në set të xhirimit. Dita parë ishte emocion i bukur, domethënë, jo që nga ato emocione që të prishin punë, sepse unë filmin e dashuroj. Domethënë, vërtet kam mbaruar shkollën e aktrimit te Universiteti i Arteve, po teatrin e dua shumë, e dua atë magjinë me publikun që e ke, domethënë, e fua batutën dhe ai reagon në moment dhe ti e ndjen, po filmi për mua është tjetër gjë, komplet.
E dua shumë. Do na tregosh diçka nga personazhi? Nuk më lejohet flas. Të lejohet, ë? Domethënë, me shumë dëshirë do ta kisha thënë, po na e kanë ndaluar që të flasim për sa i përket projektit. Po nuk kurse do kaloj shumë kohë, në vjesht do mundeni të gjithë që ta shikoni. Emrin e kam Nora. Nora, okay. Një gjë e zbuluam. Kur e sheh nga jashtë duket sikur ka rivalitet aty brenda. Ja. Njeshen përpara me Katrin Jonidën, po me Megin, po me Anën, po Anën e kam patur në të artet, në shkollë. Shkoll. Me Amosin, po Gzim Rudin e kam patur pedagog, po, nga gocat. Pjesa e gocave, se zakonisht aty është. Po ne jemi Jonida, Megi, Ana. Po, nuk ka tërë pse pak të duken, mjafto për të kapur prej leshkoke. Prej prit, është fillimi. Është fillimi, se ja, këshu. Po jo, vërtet shumë mirë. Me Jonidën jam shumë mirë, jemi njohur shumë më përpara, vite më përpara. Është një zemër. Megi po ashtu me atë tipin e vetë çapkën që mua më pëlqen shumë, edhe Ana po ashtu. Në fakt, deri më sot, nga gjithë eksperienca që ti ke pasur, këngë, muzikë, aktrim, televizion, ka pasur momente ku ke ndier rivalitet? Në femra? Mbase rivalitet edhe, së rivalitet ka gjithmonë, po diçka që mund të ketë penguar... Më kanë penguar. Kanë penguar? Po. Po të them, do me thënë të them nga shpirti që nuk kam ndier kur rivalitet apo gjelozi... Po, e kuptoj me... rivalitet nga ana e personet... Fare kur, do me thënë se kam ndier. Mbase të tjere kam ndier nga unë dhe kam kuptuar të gjë. Kam penguar? Po. Po unë kur, sincerisht, të them e shpirt. Kjo do të që ti mendon që mund të ishe diku akoma dhe më lartë dhe më mirë nga qarë jetë ane? Nëse ke hasur pengesa rrugës? Në basë ka qenë dhe pengesa për mirë, dhe me thënë, mbyllja e diçkaje mund të ketë qenë një mundësi e mirë për një derë tjetër që është hapur. Në basë e më lartë, se di. Mendoj që jam mirë. Je knaqur? Edhe jam shumë e knaqur, edhe unë po vazhdoj të punoj, nuk është se kam dalur. Sa më shumë të punoj, e di që kushdo që punon do të marri atë që meriton, edhe jo, jam mirë. Falenderoj Zotin, dhe me thënë, për kaj sa kam. Po, se tani unë bëra kurioze dhe duhet të ndaloj pak fare këtu, kur thua që e kënë djerë jakëzuar. Pa shushu që the një artisë, unë jam dhe nga Vlora dhe them gjithkohë, në baje dhe ngrej dhe do lira. Të do e pim për të gjithë hatersat. Si e ke kuptuar kur dikush e kënë djerë, ta ka thënë në mënyrë direkte, ka nardhur sinjale, kur dikush ka tentuar... Direkte. Direkte, motë, Gjani, direkte. A, për kurioze, jam si. Po, si. Na jep në një të dhënë si e kënë djerë. Po, si të ta them, do më thëj që ti të moderuar në ekran, është ideja. Po, të moderuar. Ja, se të ndimoj unë. Ishte këj personi që... Tre pika, qërë bëri? Ishte këj personi që... Bëjt jarë për ndoj një emision që e kështë për bashkët, për... Ka qënë për një emision. Në fakt që pastaj e morën. Edhe nuk është u mërzita fare, me thënë drejten. Ti kuptove që këshim bërë lojt pisët, për themë? Po, pa tjetë që po. Pa tjetë që po. Ishte shumë e pisët. Nuk e di a e di që unë e di. Se unë kësha digjuar njërë, në me thënë? E, ti ishte di unë edhe familja ime, nuk është se kam thënë kur më parë. Po, prapë, unë nuk im bajë më rias kujtë edhe nuk... Letani me këtë personet? Po, pa tjetër, pa tjetër. Ajo besoj, është ajo, ose ajo? Po, ajo se femër me femër. Po, femër me femër. Ajo besoj bënë rolin e njëriut mirë për para? Po, pa tjetër që po. E ke stil të ndin këtë, që kur dikush që të ka bërë keq, të fletë normalisht, ti vazhdojnë se kur nuk ka ndodhur asgjë, nuk mbani nga? Me njerëzi që kam distancë, po. Me njerëzit e afërm, unë kujdesem gjithmonë që nëse kam diçka për t'ja thënë, e them, sepse nuk dua që t'akumulohet gjëndja, apo edhe marrëdhënia pastaj t'kalojnë për tjera gjëra. Ndërkohë, sa po ke mbyllur dhe këngëmoj një sezon i gjatë? 8 muaj. 8 muaj? Ok, nuk e dija që ishe ka gjatë. Unë nuk e kam menduar që ishte ajo që gjatë, deri sa e thash natën në fundit që është 8 muaj. Do t'ket një sezon të dytë? Po. Grupi promotor ka shumë dëshirë që t'ket një sezon të dytë, njerëzit e kërkojnë shumë Aulona. Unë e di gjithmonë që produksionet e grupit promotor janë shumë sukseshme. Po që do kishte Johon ka ishtë ma dhe këngëmoj, nuk ma kishte marrë mëndja, sincerisht. E kam kaluar shumë mirë, jam knaqur pa fund atje. Një eksperiencë jashtë zakonshme, sidomos për kraja dhe mbështetja njerëzve është ajo që ne duham gjithmonë.
i falenderoj pa fund gjithë njerëzit që kanë komentuar dhe që shkruajnë akoma për këngën më. Janë mërzitur shumë kur mbaroi. Tatori vjen shpejt. Po ti vetë ke menduar veten në ndonjë format tjetër që nuk ka të bëjë me muzikën sepse gjeniu i vogël, maratona, gjithmonë pastaj me këngën më që ishte e fundit, gjithmonë ka qenë e lidhur me formatet që kanë bërë me muzikën. Ka përshtypjen që unë në këto ujra jam. Këto je. Nuk besoj që do të thënë format tjetër nuk besoj që do ndihesha aq rehat. Po pushime? Do bësh, ke në plan apo? I ke thënë, ciao, pafshim. Do bëj patjetër, Kridi ka nevojë për pushime. Unë me Gitin patjetër, kështu që po. Në një këtë planifikuar, ku të pëlqen që të bësh pushime si shte me familjen e madhe? A jo po e po. Do më thënë, do jemi të gjithë, nuk kemi ndarës të ku, në jug patjetër, se jugun e kemi pjesë tonë, do më thënë, nuk bëhet fjalë që mos shkojmë në jug. Po kemi dëshirë dalim edhe jashtë Shqipërisë, po me kisnet. Po me Elgitin vetëm të pëlqen të shkëputesh apo ke siklet që të lësh Kridin? Si mi shkëput ende. Asnjëherë vetëm. S'kemi patur mundësi nga punët. Po kemi dashur të shkëputemi, po s'na ka ardhur rasti. Nuk kam nga ato mamat e fiksuara. Domethënë e di që e kam djalin duar sigurt, ke mami, ke babi që e mbajnë se dritën e syve. Her pas here edhe vjerra me vjerrin. Xhaxhaj Kridit, tezia Kridit. Do të thënë Kriti është rrethuar me shumë dashuri dhe unë nuk e kam merak kur e lë. Është mia i parë? I pari. I pari fare. Po, po. Në të dyja familje. Sa i përkëdhelur do jetë. Të trëm kjo gjë? Një çik po. Një çik po. Po çfarë i bësh? I zgjuar. I zgjuar se gjyshrit dhe gjyshet mirë që i kemi. Po lum fëmijët që rriten me gjyshrit. Absolutisht. Është fat shumë i madh. Megjithatë është dhe kjo frika. Çfarë të trëm ti më shumë kur mendon për të ardhmen e Kridit? Nuk po e themi. Nuk po e them, po dua të marrë një nuse të mirë. Po, një nuse të mirë. Një nga ato të mira ta marr. O, bo, bo, qa vjerë. E shpish. Bu, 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 bu. Se kështu do jeshtje? Ishala jo. Ishala jo. Vjerë posesive që dhe ishë aty mbraba. Nuk e më duke sikur zhimi, moj. Do me të gjithë jetën. Kam dëgjuar këtë përjetim nga nënat e djemve, gjithmonë. Nuk e dinë nënat e vajzave jemi më liberale dhe më mundje hapura. Ti ken plan ti bësh një vlla amare? Po, e kam. Do ta provoj. Të uroj me shpirt të të bekoj Zoti me një djalë. Pastaj të flasim bashkë. Okej, në rregull. Mirë, në rregull. Hajde, uroja me këtë urim. Un them ta mbyllim edhe barin ton, sepse na vjen ora policore dhe si kishim me karantinën e ka respektuar? Un kam qenë 7 zanë. Zdilja do dhe sikur të doja. Nga halli do të thënë. Mirë, është një qytetare e denjë e këtij vendi. Faleminderit shumë Flea që ishe tek natën me Ulonën, nuk naqja shumë. Faleminderit ty dhe nuk naqja shumë. Faleminderit ju që na keni ndjekur dhe bashkë takohemi sërish të shtunën që vjen këtu në ekranin e MTN televizion. Natën e mirë. Da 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 da